diskutimet edhe vendimarrjen në grup. Në fakt, jemi para një seance parlamentare të ditës së enjte përveç ditës së sotme, që është seanca për diskutimin e çështjeve të komuniteteve, që nuk ka një ngarkesë shumë të madhe parlamentare. Kemi diskutuar për rendin e ditës edhe thjesht dua t'ju konfirmoj që grupi parlamentar i Partisë Socialiste do të vazhdojë të ndjek me përgjegjshmëri të gjithë jetën parlamentare, komisionet, siç ka filluar ditën e sotme, do të vazhdojmë dhe nesër dhe seancat. Edhe seanca e sotme është një seancë e rëndësishme, një seancë për komunitetet, mbas një jave që e quajmë java e gjelbër. Partia Socialiste, gjithë deputetët e saj, edhe po gjithë trupa e kësaj organizate, ka qenë në teren që atë javës kaluar në shumë intensive, në shumë me shumë takime në gjithë Shqipërinë, edhe në kuadrin e javës i gjelbër, po dhe në kuadrin e një aktiviteti politik të shtuar, si që kuptoni tani me fazën në cilën po futet dal nga dal politika shqiptare. Drejt zgjedhjeve të vitit që vjen. Zoti Peleshi, pavarësisht qëndrimit dhe aksionit të opozitës, si në komisionin gjithashtu në parlament, ju do vijoni punën pa u shqetësuar nga aksioni tyre, siç është ditën e sotme që nuk po marrin pjesë në komisione, pastaj kanë dhe një mbledhje për të vijuar me seancën plenare. Pavarësisht aksionit të tyre, ju do vijoni punën në komisionet në parlament? Sot është zhvilluar një seancë e Komisionit për çështjet europiane, ku ka kaluar raporti për pozicionin e Shqipërisë në raport me Bashkimin Evropian. Është një hap përpara në këtë proces që ne po e ndjekim pozicion negocius për Shqipërisë, ne po e ndjekim natyrisht me shumë seriozitet. Në mbledhje kanë marrë pjesë edhe disa pak deputet të opozitës. Ka dhe komisione tjera që po zhvillohen sot, siç është Komisioni i Ligjeve, Komisioni i Veprimtarive Prodhuese. Pra jeta parlamentare po vazhdon. Po ne pavarësisht ne do ta vazhdojmë jetën parlamentare dhe komisionet, natyrisht në zbatim të rregullores, është zgjedhja e opozitës nëse do të marr pjesë apo jo. Se do të ketë bllokim, do të vijoni online siç keni vepruar më herët? Po nuk kemi pse paragjykojmë, deri tani s'ka qenë nevojshme të ketë mbledhje online. Janë zhvilluar. Komisioni për çështjet europiane u zhvillua fizikisht. Opozita ka paralajmëruar se do ketë më marrëdhënie institucionale me majorancën pas asaj që ndodhi me dënimin e deputetit Ervin Saljani. Në këto kushte, në rast opozita do të bëj bojkot, do të shkoni drejt komisioneve online siç keni bërë më herët, e keni menduar si skenar? Nuk e kemi kuptuar mirë vendimarrjen e opozitës, nuk e di se ç'do të thotë ndërprerje marrëdhënieve institucionale me majorancën. Shpresoj të mos përkthehet si bojkot, nuk është përmendur kjo fjalë. Blokim gjithashtu nuk e di ç'do të thotë. Nena qëndron mbi krye ligji, procedura, rregulloria, të cilat ne opozita dhe çdo shqiptar duhet të zbatojë. Kështu që ne do të zbatojmë ligjin dhe procedurat e rregulloret e Kuvendit të Shqipërisë. Do të vazhdojmë mbledhjen sipas ligjit. Si keni bletuar juan Ju e dini që ne nuk e kemi bërë tani për kulturë politike të mos komentojmë... Për kryeministri jo, sepse ka komentuar në Twitter. Ndjes, të mos komentojmë zhvillimet organeve të drejtësisë. Nuk e kemi bërë këtë askur në një kolegi yni ka patur apo ka një çështje të hapur. Kështu që mos më kërkoni të komentoj një vendim një vendim të formës së prerë tashmë. S'mund të jem as unë, as grupi parlamentar i Partisë Socialiste, as qeveria mbi organet drejtësisë. Për këtë ditë kemi punuar të gjithë bashkë edhe këtë kemi kërkuar, më falni. Nuk ka zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese për një kolegun tuaj? Këtë kemi kërkuar edhe shqiptarët, edhe këtë ka bërë dhe politika shqiptare në këto vite, pra reformën në drejtësi që do të thotë t'i ndajmë punët, t'i ndajmë pushtetet, drejtësia të ketë punën e vetë, në mënyrë të pavarur, ekzekutivi punën e vetë, legislativi punën e vetë. Pyetjet që ju po më bëni...